ushtarak në forcën e sigurisë së Kosovës, e keni parë reale eventualisht pra sankcionimin ose çarjen e raportit FSK Shtetet Bashkuara të Amerikës, apo kjo pra si që tha profesor Qallaku ishte egzageruar, sepse në thelb në aspektin e sigurisë Shtetet Bashkuara të Amerikës mbeten aleati kryesor i kësaj force. Patyshim, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë aleati kryesor i Republikës së Kosovës, pra dhe i forcës së sigurisë së Kosovës. Unë e përshëndes musafirin kur tha edhe. Unë nuk tham edhe, po së bashku ne, Amerikanët dhe shtetë tjera mike që na ka përcjell që nga themelimi i Forcës së Sigurisë së Kosovës, e në veçanti Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të rikthejmë sa për rikujtim kohën kur ndroi misioni i Forcës së Sigurisë së Kosovës, kur ish kryeministri general Galadinaj, pat vizituar Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe në takimi me sekretarin e mbrojtjes generalin Mattis, një general me mbrojtje amerikan, u dha përkraja e fuqishme që Forcës së Sigurisë së Kosovës të ndron misionin nga një organizatë civile në një mision ushtarak. Pra, ishte SBA që përkraja ndryshimin e misionit dhe PSK në bazë ligjeve mbul mision 3. Përfundimi i parakoshëm dhe apo ndërprerja e ushtrimit Defender 2023 ka qenë një goditje shumë e rëndë për FSK-n, pra për Kosovën, sepse Kosova dhe FSK-ja janë një, se shteti nuk kuptohet përmes ushtrisë e vetë, po këto për shkak të zhvillimeve politike.